și prindere să tu armi să e de midisneș. Ne găsim în tonță mas, iuta contă mea ne pies, prase baș cu tocândonă, edo hei vală, profei sunt tontă bucur, profei sunt tontă madă. Ce sobore s-o pocești, scave țințele sunt dispești, pasca prin dârgiușul, dușul s-o toborii pucă-ndrușe. Moshatare, e ju prindër të ndëruar, nëse edhe të mëdësish, që se e festesë fundit? Gëzuar! Në shtatë organizi shkolla o me të se a e mban me mëdhrite fort kjo dhe mëra vogël, kur të gjonë të dherën të me durim, e pa lozi në më thoj e dit për dit, por si bleta që mblën mjaftin bashkështu o në diturit. Gjatë punës e përdishme vështërësi kemi hasu, po këto pa qatësi, di me tuaj mësua se kemi pasu, shok më saktuan mua, për të falenderuar, për gabimet e bëra, fali për të kërkuar. A betare libri par, më të thënja dyrdi fjell, se që më lopë në mundon, për nga i më shtëson, shkër e tua më dëshile zora, për të sëpëtyrë, shpëshin nga të roja, të shti të shkër drejt në sy, si më susën edhe ty. Djal i vogël më së mundë, kërësë që ka zërë shika, ka gabim e ti më sove, rëmë e se nga të rove, më samë susja këtu në vesh, ja si ty nuk mund të që, shkronja fjallëve fjalli, ju mësova me të shirë, dhe tani ti hem këna, kur du gjoj ka goja jua, si le zoni pa përtuar, që më tonë të bekuar. Pestore, libri por, ti që punto jesh me zë, si pa të gjithi përve me rast, pa të shikë të zëdhish për të rëgjë, pa nga klasa pa në bizore, me kurur për të rore. Unë bëtëresh mund të jem, unë bëtëresh mund të jem, por dy fjallë do atjo për, veç me mua zbëhet fort, jeni ju për ndaj e mu, shumia për gëzime, janë për të rria ime, kur shumia të përsa, për të rëqa si të më të rëj, por ka fjallë qëtë qëtë, vetët veç që falem dhe rëj. Në shokin i si kam shumë gjithili, edhe që shkollaj, hi, që shkollaj e që shpazë, se jam hë, jam me humor, marë një ove bëhem ha, që jeshtë të gazit, ha, marë një ove bëhem ho, që si gjyshi, ho, jo nuk talën, nuk që shkot, ha, pa mua që ishë një dotë. Lulja dardhës një zëk pa habitur, kur hapi krat e rënë të pa pritur. I gjori zëk të lulje duke qarë, pëse rinë të tuk, ati ke për të farë. Zëk u tha, mos ke mrak për mua, unë ka dhe tap dhe fluturin nga dua. Ti lule motra shiko me s'pe përde, pëse që nga toka në më gjitë e shprap ku je. Kam libri shumë të mirë, e lezoj me shumë dëshirë, dhe zërgjeshe e përralla, fjallet të urta dhe ndëralla, kjo nuk është asë pak shakë, me besoni mishte mi, libri im është shukë, më i mirë, dhe që do bremje dhe agit. Por si vale prej gudetit, por si qama të rëpezitore, por si ushtima një tërmeti, nja shu e duhajon shqiptare. A beta e i bërpa, me të gjose kam dy fjallë,
Po spadashur të një herë të kam gjysë të kam prerë. Djali i vogël të kam falur, për ato si që me don mua, dua mi që dua sot, dua me të shtretën tokë. Me rëmuj të gjyrim, i bëri bestiko lafre të rëthafër dhe në lojiko. E mora që të bo që të lezojnë, në që do që të shkruar, mungon të do një shkruar. A të ditë besnikun e hoqën nga loja, sot i thash, jenë gotur në grën shkronja. Njërë më babi, njërë të shkruar në loja, të zbëhë ata jave të bërë një shkronja. Nuk bëhet ata jave të më për shkruar, e ja bërë në babi, të bashkë të shikon. Për jetë që të sere, fjalla dere bëhet erdhe, dhe shtëpi janë gjelë pa dere. Për një më që t'i sheve, fjalla mi bëhet ik. Një më kështu more besnik, a i thuat mi kutit, shih po shih ka edhe me kesh. Për një më që t'i sheve, fjalla buk bëhet uk. Ujk. Syte besniku të ubusë vilot, du të flasë për fort të fotë. Dëgjova në mëngjes se dëgjova një këndës fort këndohet e ki, me më sëj një tingull të ri, këtë shkaj me të maj mirë, që dhe bujton pak rrë. Po festoj me po gëzoj, për një qas të ndaloj, kush na rik, dit për dit, kush na shenër, kush na dërfren, kush na qepe, kush na lan, ata janë prindritan! Pashikot një përdu si nga qeshe dhe fytyra, pashme ju vë besuë se dita titët me besuë, me njëton e ndrequa. Angel plot me ëndra, për herë është nëna, për të ku fond zema ëmbër me dhe kënga, është lullja me mbukur, është ndinja me ngrot, dashuri pa fund me falë në këtë post. Presintorën që ti ma, presintorën që ti shkletoj, presin syrin ti lezoj, sa për rrëdha i në ti, ja ti shkletën të ti, sa figura sa të time, sa të hynë potën time, li bakri në kra për kra, si li rrëdhën sot e ka, shoki pari me med mua, si që me dole unë të dua, po ti ty ti pos me gjam, po unë rrëdhën kore, ti bagi në rrëmërë, besin dorën që ti marë. Dite flasë në gjute huaj, jeshëm shpreja në leqarë, por sa rritë shpërdë në gjenjat, si në gjuën ti me të artë, është e bukur, është e letë, gjua janë kuptin plotë, është e ëmbël dhe e dashur, gjua janë me bukur në botë. Gjuha jonë, sa e mirë, sa e ëmbël, sa e gjerë, sa e lehtë, sa e lirë, sa e bukur, sa e vlerë. Sa një dita të përhapet edhe qielli bëhet blu, diku lart, diku më afër një zëndi kukuku. Dhe nuk është kuku mjaçkë, dhe nuk është as në një vuf, është gjeti kuku plaçkë duke bërë of e uf. Që bëhet që rapet, ku është të fletoria, kush mimoj librat, kush duk vizoria, dhe pastaj klit i meruar, ah, mësimi ka filluar. Po të qishin që të femijet e ka është të vërshë në bodi, s'ka njës dhe të ketë as dhivje, dhe të ketë as plak, as lot, po të qishin që të femijet, dhe të ftoket kufi e shtetet. Pjeshket dhe të lullezojnë e pjeshket dhe timër, dashur jam i disë njërës dhe të dëndetet.